Nga fillimi ka promovuar kauzat ndryshme humanitare e nga kjo studio kemi bërë thirrje për të bërë bashk e për t'u dalë në ndihmë njerëzve në nevoj. Një gjë të tillë do ta bëjmë edhe sot ku do të flasim për ish-ushtarin e UÇK-s nga rajoni i Dugagjinit, Nexhat Brahimaj, i cili jeton në kushte të vështira ekonomike. Gjatë luftës ai ishte i plagosur, andaj kjo ja pamundsoi atij që të punoj, kështu që ai bashkë me familjen e tij jeton vetëm me pension e veteranit. Nexhatin do ta kemi sot në studio me koordinatorin e shoqatës humanitare Bamirse Bereqeti, Abdurrahman Bejtullahu, i cili bashkë me ish-komandantin e brigadës 137 Gjakova, Agron Kryeziun, kanë marrë iniciativë që t'ja vlejnë atij një banesë të re, e cila do t'jetë streha e kësaj familje. Për më shumë, i ftoj në studio. Tregom zotrin Nexhat si e prite faktin që më njëherë u organizu njerëzit kaq shumë. Mora lajmë se kanë morë Agroni, Agron Kryeziu, komandanti me Hoxhin i ndërun, edhe me këta shokë të mi, kanë morë iniciativën për organizimin. Unë e meta pa komente. 21 vite më ka duhu shpesat kajtë. Shpesh herë më ka mu shmenja me vjerë vetër. Më largu pikësaj bote. Më ka lodhë me shpirët e me kajtë. Nuk e mjerë marra që hinjë në kontë bërdoke, që e më kënë të ushtari u që kësë, mjerë marra. Hinjë e bëj për thmitë e mi. Dhe që a nevoja, trupin e jope për ta. Qatë minutë që ashtë kësë me që më ratohen thmija, se e di si i këmë lënë që ta i këmë ratu edhe vetë me hecë për kësaj botës lëma. Neve me njëherë në shkrujtë në rjetët tona sociale, ku po pysin, regjia më informëm për gjiro logarin. Ku mundën me dhuru mjetët të gjitha ta të cilët lajmruhen në këto momente? Jam falenderuese dhe mirënjohje për gjithë juve që na keni shkruar pa fund për kontaktin e ti dhe për të ndihmuar sigurisht. Do të shohim se sa mjeti janë grumbulluar deri tash dhe nëse është gati për të blerë kjo banesë dhe për ta bërë familjen Brahimaj përfundimisht me një kulm mbi kokë. Për një ditë që kena qenë të ju nga ky moment, e kemi mbledhur 22.750 euro gjithsej. Shumë e gëzushme, në krasim që shkëm e tu, të ashtë shumë ma mirë se jenë kushtet ma të mira dhe është ma apsine për të mi, shtët edhe për një që të ashtë. Ani na shumë mirë, jem gëzushme që në hartë kjo që e kena nga mble këtë banesë. E këmë pritë shumë mirë, si onë edhe kretë familje, e këna pritë super, shumë mirë, e këna pritë i nagëzu maksimalisht, më bajke ftoftë në atë banesën e kujna konë, ka pasë vërtisi ndryshme. Shumë kam knasin që zotrin Nexhat dhe zotrin Abdurrahman t'i kojmë sot sërish në studio, por në rrethonat e tjera mund të themi në moment e gëzimi. Mirë se na keni ardhë. Faleminderit shumë që jeni sot bashkë me neve. Zotrin Nexhat, përshëndetje, mirë se ke ardhë. Mirë se na keni ardhë. Faleminderit shumë që jeni bashkë me neve. E ani ju lutem. Fillimisht t'i pëndi, ani është kjo pytja e parë që automatikisht na vjen. Mirë, shumë faleminderit. Shumë mirë, faleminderit për josh.
Faleminderit për me gjumë të juaj. Se më të vërtet, edhe për ne shoqëtor për qetë ka qenë gëzim tepër i madh. Vetëm për 10 ditë e kemi arritur shumën 34 mijëra. Ka qenë mrekulli nga i madhi Zot. Fal bashkëpunimit që na pas bashku. Në fakt, edhe unë ndihem shumë e befasume me krejt interesimin që kemi pas, është e pabesueshme zotrinë gjatë sa shumë njerëzit na kanë shkruajt. E pritet ti krejt këtë mobilizim të shqiptarëve? Jo, se kum prit, po faleminderit tynve. I madhi i vogël më kanë thirrë, deri në 2-3 natës, 4. Pa ndërprerje më kanë thirrë, më kanë nimu. Faleminderit shumë për tynve. Jo, sot zotrinë gjatë, përfundimisht, sot kemi më mbajt emocionalisht, se sot jemi shumë të gëzushëm krejt komplet si ekip, se unë ju mbojt qa që ndishme, sot po muna asa një asune me mbajt. Zotri Abdurrahman, e pritu të dhiju të krejt të mobilizim të njerëzve, sepse është për brenda një periudhe shumë të shkurtër, kërë në rritë në ullim. Rastë ka qenë një ronë, nuk është e vetëmi në gjatë në komunën tonë dhe në Kosovën tonë, që jetën e gjendit e tilë, po kjo mërë guximi dhe bomë së bashku me komandantin e ndërun, po nuk ne ka marrë mend dhe ne i thamë në gjatë që dhe i Ramazan kismet, qëllësim dhe të dërzojmë. Po që të zote vetëm për 10 ditë, dhe po ne ka qenë një befasi ma dhe andaj se jemi falenderus, ndaj se cilit që ka pas mundësi, qofë me një fjallë goje, qofë me një ndim që në ka dhonë. Në fakt e kemi bërë dhe maherët publike, ju lutëm regjia në ndërkohë, kur dhe që kemi mundësi i pamjet e banesës e re. E kemi thënë edhe maherët që zotrin e gjatë ka qenë në djeni për një gjëtë tilë, krejt ka qenë mobilizemi me gjëve të ti dhe tash një numrit shumë të madhë të njerëzve. Të ndroj sa dhe pak për shtypja për njerëzit, për gjithësisht për mënyrën se si funksionojnë, duke e lënë qeverin anash, duke e lënë mënyrën se si ka funksionu shteti për krejt të vjetë. Po, për të faleminderit tynve, une dhe maherët e ceka se kumpit që më bëhet për 10 ditë dëshira jeme, po faleminderit poplit, mas pari poplit e juve që në kini thirë këto, në media, për mua është gëzim ma i madhë nuk ka ku më shku, edhe që ditë ku është liru Kosova dhe që këj gëzim është për mua. Kjo është... Qështu ndive në atë momente kur hëtë në banesteri, ose a e për cilë dhe procesin e punës, sa do pak? Ta është e kur më ka thirë Hoxha për më më thonë se për sot dhe ki ata, më nësë ta është i sukër ondër për më konë më dalë pi malit në asfalt, unë ata se kumë pëjtë po faleminderit Zotit e Hoxhës e juve të gjithve dhe atyre që ka kontribu për mu, dhe e në 2-3 natës ka nëjtë qutë i madhe i vogër, shumë faleminderit për tynve. Une që ta me pa nëjtë nështë ta 50 vjetë, imërën për në paqa pas kështë nga patë mundësi për mi bo të anët këto senët të reja. Kri që a kemi bu na është vetë si kemi organizu një eshtit bamirështi që e kanë zamërën shumë madhe, kur gjëma shumë. Zotri Abdurrahman, qaqë shumë pati të interesuar, so patët mundësin që t'ja bëni një farë renovimi banesës dhe t'a ndryshoni komplet pamjën e saj. Qështë është e procesi punës komplet? Na me 30 vjetu, në atë një viti 3, në atë gjashë mbramës dhe më thone, kena mbyllë projektin e kompletimive të hullave, dhe pas ta njerës kanë thirë prapë, se është e vitë qëri, disa kanë qenë këtu, disa kanë qenë diaspor, dhe dhe e para 2-3 dit i kanë dërgu të hulla prapë në gjatit, privatisht, dhe vendosëm ato të hulla që i kanë e marrë me në gjatit, të arnivojnë komplet banesën, dhe kena ndru komplet që ka shinë një diqka rejë, me roletna, me dritare, me dyrë, me dhoma gjumi, dhoma të ndejes, me gjithdo s'lan ka qenë një rejë, dhe më thonë, është një punë si nuk e bëm për ditë. Dhe ne me ndumë që për ditë se në të hullat me për këtë uanun pak, po për ditë së ka prit djeta është anë të regullojnë që shduhet. Dhe të është nuk ka nevoj që themi njës, për që shkaliz vogël, se gjithat mjët i ka. Po që shke procesi punës, kjo procesi me punëtor brenda manisës? Ka shku te për mjën, te për mjën. Sepse u bo për një ko shumë të shku. Po, unë ka dërë zotë i kam i staft mjën në qytetën e Gjakovës, vetë i gjasht jem ata shokë dhe mundohme bashkarisht i krymë punë. Në gjatën e kemi pas kratë djath, normalim bashkërin me ta kësha këna pas mundësi kemi bo gjithat. Kemi pas telefonata që është rëgëdhe në gjati, sepse ora ndryshon Kosova me që do mështë edhe bashkuat e Amerikës. Natën e ditën njëzë interesu shumë, kemi pas fjallët mija shumë, ndimat ndryshme shumë, pëtëm proces më të letë nuk kemi pa. Për një është pia nënë që japim, apo që ndërtojmë, apo që e blejmë, po me ta ka qenë dishka këtër breqesh, me një tito këtë më ndryshe. Në gjati kish kome në hajrit, po taj lejke kome në hajrit, edhe më ndej procesi, po shkoj ke letë. Që shke për ty në gjatë, kjo faza e
rinovimit banesës, kjo faza tu angazhu me punëtorët, duke qenë se zotri Abdurrahman tha që ju ka pas kradjat, sa i përket ndërtimit edhe procesit. Po çdo sanë qa kum bo me të gjithë ato, shka kum, dhe kum dhonë ata maksimumin sa kum ujtë. Por atë, jo që kum dhonë maksimumin, po aja se aja o ditë se e jem, ja? Ata na hoxha Abdurrahmani, ta masë jënë pare që ti kanë qutë, ta masë asajnë ato pare i kina shti i kajtë gjdo cent jënë qënume, jënë kajtë me drejtore, me lugë, me enë, me asë një sanë e vjetër nuk është aty. Gjdo sanë është perfekt. Unë për veti ashtot nuk e kumë pritë, e kumë pritë një stërhim edhe për qështot nuk e kumë pritë. Pi lugës deri ma të e për nuk ose, këtë ju në traja. Asë një vjetër nuk është aty. Në nërku po ishu e me dhe pamit, në fakt shtu e meritoni, si të tille e meritoni, si do mësë dhe për generatat pasjush, për djemë të juj mësakt. Qëka i boni, zotri Abdurrahman, me u mobilizu ka që shumë njerëzit për një ko ka që shkurt? Ju si media keni buat punën e madhe, duar në zemër, dhe pastaj fjalimet apo ambicit cilat kenë në djenët vetë në gjatit, kenë shumë prekës, dhe të njëjtë në kohë, pëthom, ne kemi shumë mështë të tila, po ngurojmë e dalë para kameras, dhe momenti që ngurojmë, ta shësa vitë mbesin, që shkanë qenë atë gjendje për fatë keqë, po kjo murat guzimi dhe shpetë, më thonë, kemi shumë njërës që i kemi këthy, dhe ala për telefonojmë, thrasin kohë pas kohë, japin numërin e gjatit, dhe ata japin tolla kohë pas kohë një mojmë. Minioni për diasporës të hozi, në gjatë i këmë mërnua petë. Tash po tash ne në këzojmë mërë parë, këtë këzojnë, adin. Ka qenë sistemi shumë mirë, dhe shumë i letë. Në fakt, i dëgjuam shkurtimisht të bashkurtën dhe djallin të kësa folim, po sigurisht duke mos qenë të mësumë para kamerës, ishin shumë të shkurtër në fjalimet e tyre. Si u ndinë ata? Si u ndinë dhe djalli vogël që e poam në ekran? Djalli vogël më ka pa thonë, babi, këtë vjenë hoxha me në adhonë qilësin a komandante, a banë më madhonë mu, tha qilësin me qelonë e derën. Tha se edhe plus ka morë leje në shkollë, ka thonë se a banë më morë leje se sot kanë më madhërzu baresën kanë më madhonë edhe kanë më madhonë hoxha qilësin. Su se e ka thonë, po a i djali vogërë shumë, pështepri u gëzu. Masë shkun këtë hoxha stafi juve këta tjertë, u ollë, të pragi e puthi pragi, më tha falem në e Zotit. Tha falem në e Zotit, tha që u plicu të shira jeme. Dhe në fakt është shumë e fatë që nuk e ka të njëjtin fatë si kurse ju që që keni pasë gjatë kohës, sa keni jetu ma erët, është i vogël fundit edhe gjitha gjërat pas kësaj harrohen. Zotri Abdurrahman, duke pas një numër ka qëtë madhë dashamirësve të njerëzve që ndihmojnë në kauzat të tila, ka dhe shumë të tjera familje që po presin me ndihmu? Ka, vëllaj, ka. Por problemin e kemi që edhe nesëpër kemi dëshimi vendosën me lorë para medjave, që nuk por gjo letë së ta spimojnë vetën, por për më dashtë mi paralitetin e hidhur, kemi shumë mështë e tila në qëtjen tonë, edhe në tërë Kosovën bësoj. Bili, sot folim me komandantin e ndërunë, që kemi atë 3-4 shokë që kanë luftu bashkë me në gjatin, që i kanë punë shumë keqë, ta shë sa vite, dhe që ishme bu mundësumi vlinë nga një banesë, po nuk kemi nesë shurqatë ndo një fond të posaqëm që kina mundësimi pasë, sa automatikisht e këshim japë. Êshtë këndima njërëzve. Po përmundohëm në kontributit e ndryshme. Adin, që kam bënë mu ma shumë përshtypje? Êshtë faktje që të gjithë janë njërës punëtorë që dëdonin shumë me punu edhe me gjallnu, po është gjendja shëndetsore, ose pasoja atë luftës që nuk ja u lejoj një gjatë të tjilë. Po të zbonë atë kushtë, që cili, që dhe mos ne kemi 3-4.000 falë zotës, cili duke fillu nga në gjati shokteve të cilat jenë atë të pritë, po atë ma to nuk bo, dhe më thonë, po për mundohë me mënyrat ndryshme që mujtë dhe ata mi gëzu sa ma shpetë. Êshtë... Por, ka raste edhe më të rëndat të cilat veç janë në pritë? Ka. Po, vëlla, po tash me bo publikisht për kemi drejtë, kemi shtash edhe njërës një policit e kemi, që e ndës këna marë vendin, që ka të vendosim e ta është babi 5 fëmijëve, ka 4 vajze një djallë, një vajze ka të sumë e boshtin korezorë, 5-20 vitje të në meqëra në kushte ekstreme.
Tash më doj me lup tolla për to nuk është let, as për to, po as për ne. Po më rogën që ka ilaqet e thmis i mjaftojnë. Lemo ko është qëraja, ko është ushimi, ko e në gjëra tjera. Po për shofim nga dinatorët të mbrendësim që kemi ata tjashtëm, që mujtë pa obo ma dhe mja dërzu qelsat, se s'pe kemi për hatë të uniformës, që nuk s'pe kemi dishimi bu publike se nuk është let për to. Me gjitha të rastit që arrihen me undihmu, gëzim mat madhë besoj që nuk ka, asë për jetim matë mirë, se sa kur arrihen me po që po undihmuën të tjerët. Ajo është hapsira e mjaftushme e banesës për antarët e familjes? Po, për mua është hapsin e mjaftushme se një sobe komonin, një sobe kanë thmija bashkë, edhe saloni e kuzhina është me të thatë. Aty ku jëmë konone, një sobë që aty në kuzhinë ku më fletone, që aty në sobë tjetër kam flejtë thmija, që aty në konë, këti në konë grumëllë. Ta është e këtu e kom si nata me ditë është. Edhe për mua është ma kalaj se s'paguj qëra, s'paguj sanë, e kom shpinë teme, ku kërë së më bjerë për më më thonë, që dirë për shpisa në shumë ma dishka, kështu e kom temen për bukë, në është ta ku kërë e dirë sot su dek, po për buk i buhet qore e shdo sëllën, po e këmë pot, qëta këmë pot kajtë në shpirtë edhe që kjo më ka plicu falë dënatorva, atyre që e kanë lonë një cëndë për mu, isha Allah hajnë me lukë dukatit. Me gjitha të është një farë motivimi me u këthy një farë disponimi dhe të te, e kur jetin disponimi janë edhe antarët e familjes, se toj, një i smutë krejtë shpia smutë, një i këzumë krejtë shpia këzume. Ja, qashtu të është, qashtu të falemnerës juve, mas pari që në kini e thirë, përvesh juve e kanë po këtë bota, e pi dakikit i në dalë për këtyhit, s'kallon i madhe i vogël pa më thyrë, dhe në 2-3 natës tash edhe ma herët, pja ma ikës pika nade, pika mosit, vetëm thëshin me së dërzo se neve në ki për mas tonë dhe. Edhe falë tynëve, unë sot e kom banesën teme, e kom një jetë matë lumë të në shumë. Nashta i kom patë edhe 5 vjetë ymër, nërështë të tashtë i kom edhe 10 tjepër, ma tjepër se mu ka plicu dëshira ime. Edhe 7.000 mës milion në rrugë, hermin i dirë, kështu të e kanë vetën, e falem nërës për juve, për hoqës, për komandantit tam, a grën kërëzivt, për të gjithë aty në vazën e motra që kanë dhonë një cent për mu, edhe që e në lutë për mu, Zotë ishë përblet me të gjithat mira. Besom, zotrin e gjatë, që zamra malë pëmbohet kur për ndëgjëj tekst o fletë kështu edhe zdiakum përjetu kove të fundit gëzim matë manë se so lojmi kur madha zotri Abduraman që ka përfundu procesi blerjes, plus që pëmbohet renovimja dhe që më fund për i merë një qelësat. Unë ju falendroj shumë që dyve që keni qenë pjesë e emisionit sot, edhe sigurisht përroj shëndet mbi gjitha edhe me pas një jetë sa ma të lumë tërtash edhe në shtëpinë e re. Shumë falemnerës për juve, Zoti është për bleft, juve të gjithve. Ishte knaci e madhe përfundimisht. Ne po vazhdojmë me Florentin dhe me muzikë.